plagjatur, vëllezët Veshaj kopjojnë fjalë për fjalë emisionin italian. Emisioni I vëllezëve Veshaj, Romeo dhe Donald, po përballet me disa kritika të forta këtë ditë. Shumë faqe në Instagram ka zbuluar se skenat nga emisioni janë kopjuar nga diku tjetër. Batutat janë të kopjuar nga grupi italian The Jackal, të cilat postojnë video në YouTube. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo është thjesht një frymëzim apo uhazim pasi batutat dhe gjesat janë të kopjuara fjalë për fjalë. Jo vetëm kaq, por edhe loja me karaoke është e kopjuar nga Jimmy Fallon, I cili e bën këtë lojë nga emisioni I tij The Tonight Show. Ditën e ndjeshme në një portal u theksua si një problematik tjetër në lidhje me këtë lojë pasi realizimi I saj linte për të dëshiruar. Në puntatën e fundit të emisionit me lojë të flasë, ku ishin të ftuar bukuroshët me ekipër Jani dhe Penjanda, vajzat duhet të këndonin karaoke në një këngë të njohur. Ata duhet të dinin tekstin për lyshët duhet të spërkateshin nga mikrofoni me qumësht. Lyshën nga java e kaluar ku në vend të qumështit duhet spërkatën me ujë në fytyrat e reperve, MC Kresha dhe Liri Kalcan. Ky veprim ngjalli reagimet e forta nga fansat. Shumica konsideron këto vepra mjaft seksiste kundrejt vajzave. Romeo dhe Donaldi akoma nuk kanë folur në lidhje me këto tema.